Përshëndetje shikues të dashur të emisionit Kekismet. Unë po ju përshëndes ngrohtësisht nga parku i Gërmis, e ku së bashku me mua është zotëri Hajrulla Hoxha, me të cilin do flasim për dasmën e tij si dhe në përgjithësi për traditën e dasmës së vjetër. Zotëri Hajrulla, përshëndetje dhe mirë se erdhe në emisionin Kekismet. Faleminderit. Dhe edhe ju përshëndes. Zotëri Hajrulla, kënë ke pas kismet? Unë fatë këm pasën për bashkëshortë hidajet e Hoxhën. Nga domën e komunat Drenasit. A mund nga të regoni se si kanë qenë fejesa në kone juj? Pa për para, unë e flasë vitet në gjardhe, ku ju martu u, pe atëherit, edhe ma për para dhe i ma atëherit, ka qenë që fejesat o bonën për mjes në mjesimit, me mësit, po kuptohet që edhe mësitë që në qëkuve, ose doja i vazhës për shemëll, ose i afer më dikur që i sajna, pianës, babës djallit, pa ma për para, ata kanë pas në një lidhje, miqësore, ose drejt për drejt, ose indirekt. Shtu që kanë morë në hetime, apo do më honë informuar, se kush është e vazhë, ka ka nënë, ka ka dajë, këfare fisë, po edhe ata janë interesu, se herën e parë mësiti nuk ka mujtë me marrë me një herë dorën. Edhe ata janë interesu për djallë, ka i kanë prindë edhe fare fisin e shfarë familje është. Kështu që Basanena, mësiti ka marrë dhe dikon 2 vetës e 3 vetës e me veti, ka shku u prapë edhe ka thonën, ju marrë Allah në mrile, dhe më honën me emër të Zotit, me përësin e filanit, për të lypë vajzën për djallë filanin. Edhe, qofë sa ta i bindën për mja dhonën, jenë që u edhe, me bismillah ja kanë bonën për hajë, edhe kështu që, këta kanë marë fjallën, edhe kanë pasë, për të të jërë me shumën mas pari, myshden kanë thonë, lajmen. Edhe ata kanë pritën, vedhe kjo ja u ka namën të yne, ja u ka po për hajtë. Masa në enda, o konë të raditë, a që ka pas mundësi, ta shfejesen me bo një zjafet, aja o që u fjallë anunësës. Ata që në komat hodhë, nuk kanë mujtën me kanë lonën me qatë rasip, kur ka qunën qatë myshden, i ka të burën, qatë u 4-5 këjshia të fare fisin edhe e ka kryu me qatë tonë. Ajë që ka posë kushtët e mira, e ka nërë të një Basanena, ka qitë fjallën, ka nërë dhe ata mësit prapë, edhe ka në mërë dhe dikon edhe pi onës të vajzës, daja, nështë të dikur shkur ashtis edhe fare fisit, edhe ja kanë pruvë fjallën, kështu që mas kafes parë që kanë pi, ajë zëty shpisë, o konë që tradit, o ka thonë mikë, apo që është me në gëzua, e këto që o konë shajnë që i më qumë, ja o bon për hajë. Ata që në qumë e kanë bon për hajë, kanë në uruë, që të kënë në fakë, e jetë gjatë, e lëmë të linë, e jetë. Kështë dërëm dërë, dy parve, edhe, masanina të një kanë vazhdu në muhabetin, kanë pregaditën, hevë, të mirë, si mas në mëmënsis, pulla, pite, kus ka pasë në dishka me prejë, në i këngjë, në i thësani, edhe për si ka prejë, masa në të mlerë e zëtë dhe në halëve, ose të në mëllësina që jenë 4 ditë këty një herëshet. Si të zakonisht nuk ka dypen, ka pasë nështë në i rasë dikun, po e kanë dhënë bashishë. Po kemi rase, do më në kënë si dhëratë, që ka shku, ka bon vakit 2-3 herë, 4-5 herë, se nuk ja ka dhonën për i herë, fiten. E kështu që për qatë mënim që ka bon, për shemëll, dhe se një dhe dyta që i ka gëzu këta, për shemëll që o arde të përfundimit që me feju djallin, këj veti ka dhonë dhora dhe shka. Po ka rast edhe kër i ka dhonë dy partë. Edhe ona qikës, dhe më honën që ja ka gjithë mikin e mirë, e ku i knaqën. Kështu që në një mënyrë pëse kritikohet mënyrë e fejesave të përparshme,
jo nuk janë parë me veti, jo sen, ato dikush e ka parë, në nana, ja të afrëmi të sajnë, do më të djallit, pa pa kërkush nuk ka morë. Të të pëzdejtë, ata nuk janë në parë, ose ka pas rrasë edhe që janë parë, për pak ma rralë. Kështu që nuk në njërë të organizume ka qenë, edhe në njërë të regullë, edhe se cili ka këshyrë, më bo mikë me ato që është si akranë me tonë. Të bëhonë si para fërësirë që i ka në jetët pozitë të sanë, para syrë se edhe kushtet ekonomike kanë lujtë rullin e vetë. Po edhe bujaria e shpijës, për shumë një familje bujare, për sa do që i ka mirë më kërkonë që ose nuk ka posë bazë të mirë dhe më të familje që e në konën probleme në ko hajna, ose ko pianesë, ose ko komodzije, sanë, ko kush nuk ka kalu pa dinatë. Asta ka në punën të me. Na flisni pak për dasma, dua të dim se si kanë qenë dasma në kone juj. Ata, na imë si të sanë pak që koma, për pak i ka dy për dhe pare, për sanë po. Në ku ku që është problem, ashtë aja punë, të ke funit. Zëtër Herula, për dasma juaj si ka qenë? E mas një kohë, të një si mas kurse, me dikush nuk ka qu shumë gatë. Po, këtu një herë, pregaditit në duhet po bënë të shpia. Nuk, jo së kur tashti që pi marë në gjitha të bleme. Edhe ajo pi aty në kushtëve dhe mëhonën e vlerës të nënsës, është edhe punë dërë që ka pënu nga ja. E kështu që edhe qëllima që kanë marur të shpia, po, i vëshamë dhe në vekë. Ka marur janat mirë dhe mëhonën për sobë. Ose për odë, do më honë, ka që konë ka pasu odë burrave, me hërënësi. Ka maru se gjade për odë, për shambull. E, dhe ato harqin ja kanë qu, baba i djallit, aja ka punu, ka qërë pa pamuk, ty nërë kanë punu nën me dhek, dhe këmishat pa pamuk ta, për veti, për burë, për fedije, dhe më për bakshishe të mos përmiqësuë, qera pa të mira kanë mbaruë, të mohonën të leshta. Edhe kështu që mahrama, përsa tërë kanë lidhë, kanë bëjtë plisat edhe mahrama rrëth kërjet mira. Unë varën, të mohonën këjtë, sa ka esën miku, të mohonë baba i djallit, ma shpejt, edhe aja sa ka mujtën mi punu nga të pundë, kur kanë përfundu, baba i e qikja që ka thonë atina, mikut, miku punt e shpijës të domohonë në vajza, i ka përfundhue, ta shë mas kur ti është i gashëm ti, merim vesh edhe e caktujem dashë. E kështu që mas një kohë, ka shkuë për shemblë, me do vadën, ka thonë, vadë, o shjallë arabishtë, caktimin me bonë. A fatin, kur, me marë në lausin. O kësë e tradit, dy javë, tëri javë, ka bova ki dhe një mujnë, nëse se ka posta nëj puna i sajnë e sikrimës, mi kry, edhe masanena, nata e darësve së këtë shtuneve, zakonisht, ose kanë do dhe të mërkureve, të një tajtën e kanë marë. Ma shumë, se si familje mëslimane, dhe më kanë vlerësue ditën e ajte, por ka pas rase të mëhonë edhe ditën e dile që i kanë morën, e si dhe mështë të një mas punësimit, mas luftës dytë bëtë nërë, mështë të mëhonë me shkolla, me si përmarje, me punë, atëherë të lirin ka njerëzit ma të e përveç dileve të stoneve. E kështu që qëtunën, o konën nata e darsmës, misia i në thirën, fare fisi, meq, dasha mirë, krejt me marë pjesë, kanë ardhe në hatë natë. Edhe atërë, shëkova dhe të ashtu edhe pare me lënë, në vësane, po ko që sotë, shëqeri ka bëvanë, ki ka qënë një kjilë shëqeri. Ai kërushi që ka shku dhe me për bakshesh, ose gjysh kjilë kafe, ose të shka. Edhe, a i zëti darës me stash, ka pasën pekojshia, dikush,
çdo familje, domthonë çdo kabile apo çdo vllaznjëllak ka pas do të vet që kanë ditën me baru gjellat. Edhe kështu që kanë prej diçka. Ja ndaj mështia, ja ndaj veçë, ndaj lupë, që kështë si mas kalablokit që ka posë, edhe katër kazona kanë pregaditën me kumpira, me rizë, me pasullë, me zane. Me qka keni shku me mua nusën? Nusën të një djeshtit, kanë hongër drekë, ko që kanë posë gatë. Po sigurisht edhe kështu, ose kanë banë mate, kanë përmë, mas dreke kanë shku, kanë marën me kere. Ku janë ka vjane të bishk, edhe të thysh me shka bujnët me hy kere, kanë shku me kualë. Me kualë, me ka dy këtër kualë, pa dhe ta kërëshit dykush me kualë, kush ka posë dvetë, kush ka posë, kanë shku kom. E me kere kështu që kanë shku, ka dy kere mas pak, të e në tri kere, njën ka thonë kjeri nusës, aty dë tri bula kanë hinje, bëllacina që i thëjë, dhe më hunën gra që kanë shku. Tenë tri ma shumë s'kanë shku, jo së kur tashti që përshkojnë sa bura, sa gra. Edhe kanë shku një thmije, kanë morën 7-8 vjetë, ose 5-6 vjetë, ashtu dhe më hunën si simbol, me pas me veti dhe më hunën si gra, edhe kjo morën e nusës, o, si një kujtim, edhe ajo. Edhe kërri që izit këtë atë pajën e nësë një që ka pasën, e kanë ngarkuar në një kërë, janë këtë mlu me kërët, kanë maru me thu për drujta, edhe i kanë këthyje harkë, i kanë mlu me qëllima, edhe kështë që kanë shku kanë marën nusën. Në mramje, u arë koha me hy dhondër. Kalëzana pak që shu hy dhondëri? Kur kanë ardhë nusja, kuptohet me dovak. Dovakat kanë thonën. Jo, e se kur ta shijet ftyra me kësi farmrejëzër që po qesin. Kjo është tradite me krishtenve, vrepjanve, planet që ta bëshkohurve që kanë bërë. Po kanë me dovak, se gjdo sen që është mluët, është pak ma interesant. Se a që është mluët, të sen. E dovak ju kënjë kuqë. Dhe më hënën për i marun për i deshtë, me kësi ka pole ashtu kërën. Edhe kanë marë, kanë, o kënë tre ditë, o kënë pikirit të kush, ose vjehri, ose vësishe me marën në ngrykë, me që unë nusën të e në shpi. Në atë venin ku ka posën ajo mu falu dhe me vësishe. Të një kanë hjekën, dovokin për me pa, aja kënë zbukuru me kuptohet dhe më hënën të shise. Edhe kanë kreta të kushën konën granimin fjalla. Edhe fëmija kanë pa nusën, anë në gëzohë, kanë nusëja bjerë, kanë kënu, vajzat i kanë kënu, anë burët e qikë kanë konën gjithë burën, edhe kanë hongërët darkë, e mas darkë e të një ardhë koha për me që dhëndërin në gjerdeki kanë thonë, në të dhëmë të fjetjes. Atërë ka morën, baba, nëse edhe dikur shpjetë në hafën me djallin, po edhe këtë njerë ka unën tradicja dhe hoxën me thirën, edhe para se me hi në gjenjët në dhomë, hoxëja ka bo një doa, një lutje, ju ka lutën dhe më zotët që me e dhonën jetë lumëtur, harmoni një jetë, mi u falë fëmi të mirë edhe të dhëtë, sjellëshëm, arabisht të kohë edhe, unë ku morë pjesë edhe vesër, një më kohë profesion. Edhe kështu që, masa ne kanë qëllë dhejnë edhe, o kohë që traditja dhonë që në do grushta, dhe shflau kanë shminë, pak si, ta shokët edhe dikush kërshishtë, edhe hynë të mrenë. Do të rrëlla që ka me ndoni, a matë mira kanë qenë doasmat e kohës vjetër, apo këto doasmat që bëhen sot? Pare mes matë me mojtën me banën që shëmisen, ja 70% mi martë atë hershet, ja 30% të tashit.
se kanë kanë dorë, dorës më po kanë, janë kanë dinitetshme, janë kanë pasë një regullë, i zëti shpijë shkejt, e ka u dheqen edhe u ka thonën vlazhin lakut e këtajt, hyzmeti ju, harë që jemë, mësëm lëndi më korit me meqë, me dasha mire, me sani. Ta një masarina, jenë thirën me thmije, me bia, me sani, kanë morin në pliesh, në odi kanë kënu me qëtë lija, me sani, ka kanë kënu në gratë, qikat kanë kënu, kështu që u konë një këzim, edhe nuk u konë një përzime, tash të ke funit edhe vesha, pa edhe përzime e borave me femna me mashkuj, edhe që s'janë kur që të afërm në me zveti, të një masanina shpesh ras, ka rast të të bëmë tashtin në për restorane, e merë për shemë për 2-3 orë, për dhe 4-5 orë për shemë dhe pagu një shumë atë maja para aty, edhe kur thirën 2 vetë, bërë gru i thretë, thmijë nuk ja thretë, që thretë në asaranë shkanë problem dalim në thmijë e me sani. Edhe plakat shkanë aty, bijat e shkanë me ardhen. Edhe kjo është një mungese, edhe thmija kanë gëzim të më përdasu, për edhe bijat e plakat e sani, edhe pse në plakat kanë qepë më të bua, më parnën me veti. E kështu që një pju bëndë një penges për shamë dhe aty në që shkanë mundësi me marë pjesë. Edhe ka shumë gjona që nuk janë të përstash me pikpamrin edhe s'morale, edhe njërzore, dhe më thonë, të një me pija alkoholike, me plane, me këtosh, shkon dhonë repit në dhonë të fjetës, e pje njërzve të pitë të një medalë edhe fëmija, shka me syrë, pe pjanece. Po për jetën bashkëshortore, që ka me ndonë, ama e mirë ka qenë kone ju, ja po tani? Orë, kohët kanë ndryshuë, për atë kohë kohë atë herë, për të ke funit, për shumë gjonat është një liri ma e madhe për femë, na. Për atë liri të është u kishë përdorur. Shpesh herë në thëmë, dhuna në familje, a dhuna familje është ma te për do më honën fizike burin dhe i grusë, për aja dhuna psikologjika e në për dhe të grusë për dhe i burit. Edhe ajo s'di që është me denu ato, shteti. Se ka probleme shumë, në nësi, sepse a një në vetën të panvarnë, nuk asani, edhe të ke funit. Gjdo bashkësi duhet me pas një kryetar. Gjdo shtetë duhet me kohë një kryetar. Ku bëhën dy, ato konkurenca ma dhe në me veti. Po të ke funit me kohë me këshyren, apo me zhvatuë, se të lidhë detyrat e veta. Na thëmë që ka kriju zoti burën si burë dhe gruën si gru. Edhe i ka ato dame punë, të më honë, që janë ma kryesore, edhe se cili me respektuar njani tjetrin, kishë me qenë shumë ma mirë. Po ka të ashtë rase që gruja me rrëllin e burës, burën jenë në rrëllë të gruës. Ka rase që jenë djali burë dhe gruja kanë një profesion, janë mjekë, për shemblë, edhe janë dytë pa punë, konkurojnë, edhe grunja marrin punë, e ka thmi, burin nuk e marrin punë, burin rinë e rrunë thminë, gruja shkon natën në punë, a është të drejta e punë. Edhe gruja vetë duhet me dhonë dërhje ki pjasoj, po me thonë, jo mërë ma burin, nëse unë e kam i këshyrë thminë, pa s'ka gru që thetë atë punë. Me një rrëgë minimal e thetë vishë dalë më së rrinë shpi. Ose në qofë si ka printë, zdo me nejtë me printë. Zdo me jakëshyrë printë. Të ke funit, aje ke marë djallin e t'yune, do të me pasë një konserat ndaj t'yune. Edhe ata do të me pasë edhe burin ndaj printë vetu në qofë se kanë nevoj me një buhe. Janë mënyrë admisore, më zbërtu. Kështë që kemi shumë probleme, ma shumë kemi shkëndërizime të ashtë që merën vetë. Pse vetë merën vetë prishet. Merën vetë në rrugë prishet. Që është kanë bonën, do më honën, kontaktet, që është ka ardhën shpejt dhe të marveshje, që është edhe vinë shpejt dhe të smarveshjet, më prish. Për para, rralë ka bovakin, dhe kërë në shkërrizim, për arsye se ka pas në respekt një të pefilimi, me misësi, ka pas marë, ka pas tërë, do më honën, ka pas në frikë besa, po ka pas drohë dhe për, me thonë, zotim,
provat me najsani, më s'ti bëjt zëllum, edhe kështu që edhe më orë të prisha, ka ndorë dikur shpi bora, dhe më të afrë me sani, ka shku edhe, ka të nërhynje kështë ishe, e rralë ka bëma ki, më shkërnerizuë. Ka pasë të dëmonë që kanë vujtën, po ka vujtën për hatër prindët, për hatër për nere, për sani, ka thonë për bëj, ka për prane edhe kështu edhe, se për thëmime nuk du më da. Do të rejula, falemderi shumë që ndajte ko për emisionin ke kismet. Që ofshe me njerë, falemderi shumë juve dhe juve, ju dëshërë e sukses. Falemderit. Shikues të dashur të emisionit Ke Kismet, ishte ky Hajrullah Hoxha, protagonisti i radhës i këtij emisioni. E unë, deri në takim në radhës, ju dëshiroj gjithë mirat. Miru pafshim.